Kancelarja Gjermane Angela Merkel udhëton drejt Kinës për të shtatën herë. Vizita e saj është shprehje e një partneriteti të ngushtë, por të vështirë, me vendin komunist që bëhet gjithmonë më i sigurt në vetvete. Kina është partneri i dytë për nga rëndësia për Gjermaninë jashtë Europës dhe partneri i pestë në përgjithësi. Për ndërtuesit gjerman të makinerive dhe pajisjeve, ajo është tregu më i rëndësishëm i qarkullimit. Nga ana tjetër, Gjermania është partneriteti më i rëndësishëm tregtari i Kinës në Europë. Dhe meqense në Kinë vlerësohet mbështetja politike për bizneset, Merkelin e shoqëron një delegacion sipërmarrësisht të lartë nga Deutsche Post, Siemens, Volkswagen, Airbus dhe Deutsche Bank.